Në përshtatak, kandala nete më halës dhe po lyen muret e shtëpive me gëlqere. Hanëm Tezja, Hanëm Avja, Sofia, Efigenia. Ja, këto janë anet, që sot kanë mbetur vetëm pa fëmijë. Milo nuk i lë të mërziten. U sjell kafen e saj në ajk, atë kafen me aromë të shtypur në gur që i pëlqen edhe mbretit. Anet qeshi në ku vendojnë, por nuk rrin pa hedhur edhe rëmuze për djemë dhe nuset që u duket si kur i kanë haruar. Që dua vjerën më mirë të afletën e terës, të terën se di terën ma se nuk e di. E di, e di. Dhe gjullën e vjerës, i ku kjo. Më mirë të kemi e të njerën me presion, e të kemi një plak në pension. E kupton tani? Ha? Kupton e kupton. Po shke që më eshëm, dit me një edhi në kupton. Do vemi pas kos tani. Si bje dhe olia do herën dhe ne këmbët tani. Sa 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 ja. Këtoj më qëvat nga plaka tani, mire? E dit tani në po që kishmar një nuk e nga dursh. E, ajo që pëndosh. Jam banale. Edhe i sa mordjallu më këtëve fletën i sa. U boj i sa më falni. Plaçke nusës i sa u bëm janë që i sa. Gjokë të imë u bëm banë. Ajo, si të kështu i sa. Ja, kështu se mi sa djallë. I sa plaka. Kështu se mi sa. Edhe i që të temë këtë një. Sa dhe njëra pasë i sa. Kështu e përgjithë e mati në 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 mund t'i gruan gjallë. Jo se nuk duham që t'i duan gratë. Nuk kam tre. Në shtu, t'i duan, t'i respektoj, ama dhe ne dhe t'i. Gjina, se i kemi rritur, kur i kemi darë, me i, e di i në ti. E di në finja. Finja. Këto tani lëvrojnë dhe më falmi. Ne keshëm dy palë, bashkja të të tërkanë, se një tashë. Këto tani ka 100 palë, i vënë si ushtëri. Ne keshë nga di palë, s'keshë një shumë kërëtë. Keshë a 7 këmijë. Më falë, një flinim dy eshim, pra të punë kujton eshim, shtë më një mbujtë eshim. Po mjeni, këto janë të natyrës mi. Ku janë të natyrës mi, ka dhëgërë. Po nga bëra gjithë këta mi madrë, edhe u dojëm, po kjo, bo ku keshte babajmi, do ja gjëllëm, shkret tani, me lo. Do më kujtoni dje madrë, do thoni që gja jo palo plak, do thoni. Ashtu më redim, pandaj kemi harritun që kotke.